Në 7 nëntor Albert Camus bëri 100 vjet dhe pikërisht për këtë ne jemi sot me zotin Ardian Marashi, i cili drejton qendrën e studimeve albanologjike. Jemi pikërisht këtu për një bisedë me të, sepse është ndoshta i vetmi Camusian që kemi në Shqipëri, autor i një studimi mbi Albert Camus, njeriu mendimtari dhe artisti. Megjithatë, unë doja ta fillonim këtë bisedë me një histori personale. Çfarë ju kujton ky libër? Me këtë formë, me këtë shtëpi botuese që më duket që sot nuk ekziston më, ky botim i vitit 1994, që thot që është një përkthim nga origjinali La Peste i Albert Camus. Çfarë ju kujton ky libër? Në fakt është përkthim nga origjinali, por aty detaji është i murtajosur, po themi, sepse ai është një përkthim i vjedhur. Është një përkthim i botuar me emrin e një personi i cili nuk e ka përkthyer kurrë këtë roman. Me Murtajen pastaj është lidhja ime e parë e drejt për drejt me Camus, përpara se të futesh tek i huaji, që është fare i shkurtër, fare i vogël dhe që mund të lexohet brenda një ore, mund të përpihet, mua më pati rënë dorë Murtaja. Në atë kohë unë kisha punuar si bashkëpunëtor me shtëpinë botuese në Infrashëri, kisha përkthyer një roman dhe këtë më dhanë si roman për ta përkthyer, si roman të vështirë. Ishte vitin 91, sapo kishin filluar në janar brenda Shqipërisë këto po qymë kryengritjet. Në Shkodër posaçërisht u bë domethënë një zallamahi e madhe në kuptimin që njerëzit nuk rrinin më, nuk duronin më, po themi nën Mortaj, por po çliroheshin. Dhe këto, domethënë se çfarë ndodhte në realitet, unë ndërkohë që përktheja Murtajen, sikur më sqaroi në kokë, sikur vija dhe kuptoja më mirë realen nëpërmjet asaj çka po përktheja. Dhe në mjaft raste, domethënë edhe tani që flas më kujtohen ato momente shumë mirë, në mjaft raste kisha reagime të drejtë për drejta që më vinin nga jashtë, domethënë nga realja, nga konkretja. Doni thoni që Orani i Camus i vitit 1940 në mënyrë absolute ishte Shkodra e vitit 91. Unë kisha përshtypjen që unë vetë po bëja luftën time kundër Murtajës, ndërsa përktheja atë libër. Dhe shpeshherë më ka qelluar të mendoj gjatë kohës përkthimit të Murtajës nëse ky libër do të ishte përkthyer në vitet 60, të paktën, rreth 13 vjet mbasi ai ishte botuar në Francë. Besoj shumë që inteligjenca shqiptare do të kishte qenë ndryshe dhe shumë gjëra do të ishin kuptuar në mënyrë të drejtë për drejtë qysh në atë moment. Po ky libër u bë shkak që ju të shkruani një libër, le të themi, me nerv për grabitjen e përkthimit në 96-ën. Ka qenë në fakt është libri im i parë, në 96-ën unë isha 33 vjeç. Ishte libri i parë që botoja. Është një libër rreth Mortajës, mbi përkthimin, por rreth Mortajës. Ndoshta disa mund ta dinë, atë që përmendim që Murtaja është një përkthim i vjedhur, domethënë është marrë nga shtëpia botuese Dorëshkrimi, është shtëpia botuese në Infrashëri, sepse në vitin 91-92 shtëpia botuese ra menjëherë u mbyll për arsye se në atë kohë ne nuk kishim çfarë të hanim. Pa lëmë të botonim libra. Doja të citoja diçka nga Murtaja. Algjeria nuk është peizazhi tipik në veprën e Camus. Megjithatë, ai nxjerr prej Oranit, një qytet i vogël, nxjerr një peizazh që është universal. Një nga mënyrat e thjeshta për të njohur me një qytet është të mësosh pak gjëra rreth njerëzve të tij. Si punojnë, si dashurojnë dhe si vdesin. Dhe më pas, bota në fakt ka qytete dhe vende ku njerëzit fillojnë të mendojnë se mund të jetohet edhe ndryshe. Jo se jeta e tyre është më e ndryshme, por se ata tani kanë fituar një gjë, kanë nisur të dyshojnë. Më thënë, kjo është ajo vetia që i jep në këtë moment Oranit epidemia e Murtajës në veprën e Camus, por kategoria e dyshimit është një kategori bazë në
Kjo do t'jetë në hyrje të romanit dhe është momenti si lançohet, si futet, si arsyetohet Mortaja. Do të thënë, këtyre njerëzve që rrinë me sot me nesër, që nuk mendojnë, që nuk dyshojnë, ju duhet diçka shumë e madhe që t'i trondisë. Ju duhet një situatë limit, po quajmë. Dhe situata limit është vdekja. Në momentin që ndodhen që s'kan nga ja mbajnë, atëherë do të detyrohen të reflektojnë, të mendojnë për vete, të mendojnë për ekzistencën. Pra, këtyre ju vje Mortaja, në fund të romanit thot si pësim dhe si mësim në një farë kuptimi, sepse ata që do mbijetojnë, ato do kenë diçka shumë të madhe brenda. Jo thjesht se kanë shpëtuar, po thjesht se janë pasuruar me një vete të cilën nuk ja kanë ditur vetes tyre. Dhe dyshimi është një lloj përmase ekzistencialiste e qenies, që si thuash është premisa e zhvillimit qoftë individual, por qoftë edhe si mendim filozofik. Vetë Camus ndodhej në një pozitë për jetë a vdekje, sepse është i ri, preket nga tuberkulozi. Kemi të bëjmë me një autor që po zbulon personalisht me jetën e vetë, raportin me vdekjen dhe frikën përballë saj. Camus është gjetur në një situatë të tillë kur mjekët i kanë thënë në moshën 18 vjeçare, ti ke edhe pak muaj jetë. Ai u diagnostifikua me tuberkulozë dhe në atë kohë në fillimin e viteve 30, tuberkulozi ka qenë një sëmundje e vdekjepruese. Do të thënë, ka një zymtësi te Camusja, por nuk është një zymësi fatale, nuk është një zymësi radikale, sepse ky paralajmërimi për vdekjen e afërt është njëkohësisht një paralajmërim që gëzoje jetën sa më tepër, gëzoje jetën në çastin e tanishëm. Dhe Camus në shumë vepra të tij, sidomos tek Eset, por edhe tek i huaj tek Romani, por tek Eset më tepër e ka të shfaqur drejt për drejt, ka një lloj filozofie të ekzistencës, por që lidhet me kultin e trupit, me kultin e truporës, me kultin e shqisës. Nëse shohim tek Mortaja, Taru është një lloj ai që në kulmin e Mortajës del nga qyteti vetëm për të gjetur detin, dhe për të bërë disa metra not pash, me qëllim që ta kënaq trupin dhe ta çliroj trupin. Kjo shqisat, jeta për shqisave dhe kulti i truporës janë një lloj filozofie që edhe absurdin e bën të jetueshëm. Dhe nëse pastaj kalojmë tek vepra Camus, këtë e shohim si një tension midis asaj që po quajmë kultura e jugut dhe kultura e veriut, midis asaj që po quajmë dielli i Algjerit dhe i Mesdheut dhe rehet ose si mund ta themi ndryshe, koha e zymt e kontinentit, e Europës, qoftë Parisit, qoftë Londrës, Europës qendrore. Situata që u krua në këtë periudhë në Francë, në Paris, në rrethet e intelektualëve, periudha e luftës dhe periudha e pas luftës, kujtojmë trekëndshin profilit intelektual ku bënte pjesë Jean-Paul Sartre, André Malraux dhe Camus, që ishin me një këmbë sa tek arti, tek letërsia, sa tek politika dhe sa tek angazhimi në jetën e vendit, angazhimi social. Pse Camus bën përjashtim? Ai është edhe s'është në politika, ai është dhe s'është i majt. Në fakt, Camus në 35-ën, kur ishte në Algjeri, u fut në Partinë Komuniste në atë kohë, dhe një vit mbrapa, madje pa u mbushur krejt vite, ai doli nga Partia Komuniste, jo për arsye bindjesh, ai vazhdon të jetë i mbajt, ai mbetet i angazhuar në një kuptim krejt të ndryshëm nga koncepti angazhimit që kemi pasur këtu në Shqipëri deri vonë, ndoshta edhe deri tani, po sidomos në kohën e diktaturës. Angazhimi nuk është që të prollosh në art një politik, ose që ta kthesh artin në parull, thoshte Camus, bile atë të keqen më të madhe të artit shekullit 20, ai e gjente në këtë fakt që një pjesë e madhe e artit shekullit 20 është një art parulle. Domethënë është një art sloganash që t'jep drejtimet, që t'jep moral, që tregon rrugë. Nëse Camus mund të quhet autor i angazhuar, është i angazhuar në formatin e erjës, e doktorit të tij. Domethënë për të shëruar, për të qenë aty,
i pranishëm në momentin kur shoqëria ka nevojë për te, në këtë kuptim. Por ai është angazhuar edhe drejt për drejt, sa herë Camus në Shtyp, për shembull, ka marrë kundër gjithë kampit të vet, të majt, ai ka marrë mbrojtjen e kryengritjes hungarese, për shembull, në 56 dhe të Imre Nagut, dhe të plot aktivistëve të tjerë, qoftë anglez, qoftë amerikan, qoftë Europës lindore, të cilëve u ka dalë zot. E mendoni do të sot një raport të Camus me të majtën? Sot ndoshta mendoj më mirë se atëherë, sepse atëherë raporti ka qenë konflikt. Do të thënë, po t'ishe i maj, duhet t'ishe kundër të djatës. Po t'ishe i maj, duhet t'ishe stalinist. Ndërkohë që paktin sot, e majta është një nocion social, që prej veprimit pastaj bëhet politik, por në radhë parë është një nocion social, dhe ati që po thoja që Camus në radhë parë është humanist, dhe e majta ati në atë moment ka qenë problematike për faktin se themi ishte e majta staliniste. Në momentin kur në veprën Murtaja, botuar në 47-ën, tek njeriu i revoltuar, botuar në 51-shën, në kohën kur ishte gjallë Stalini, sidomos tek njeriu i revoltuar kur shfaqet hapur, dhe dënon gulagët, dhe dënon kampet e përqendrimit, mbas Andrezhidit, që pati bëri pari dhe që edhe ai ishte i smajtës në Francë. Kjo shkakton pastaj atë ndarjen e madhe me ekipin e Sartrit dhe me kampin e Sartrit, që në fakt është një ndarje ideologjike, për të mbrojtur disa parime, disa koncepte të drejtësisë, që sipas mendimit dhe sipas bindjeve të tij, e ndihmonin njerëzimin dhe çonin njerëzimin përpara. Gjendja e botimeve të Camus sot në Shqipëri është kjo, sigurisht më mungojnë 2-3 tituj, por është kjo. Si do të vazhdoj kjo punë? Se si duhet vazhduar? Ky lloj botimi, në formën e fletushkave po e quajmë, bie në sy sot, sepse sot ne kemi botime shumë cilësore dhe shumë të mira. Sepse sot në 2013 nuk është shtypi shqiptar siç ka qenë në 94, 95, 96, 97. Megjithatë, gjithçka mund të ndreqet, unë besoj që sot me fuqizimin e botimeve në Shqipëri, një autor themelor siç është Albert Camus, jo vetëm për shekullin e 20, e meriton një vepër më përfaqësuese dhe besoj që do të gjenden edhe mënyrat edhe mundësitë mjafton që dikush t'i dalë zot. Në ditën e panairit të librit do t'jepet një çmim për përkthimin më të mirë që është bërë Albert Camus në Shqip. E mendoni vërtet një përkthyes të mirë në Shqip të Albert Camus? Jo, nuk po dua të vë ndyshim që përkthimet për Camus përgjithsisht janë përkthime të mira. Por ndodh një gjë me shkrimtarët e tipit Camus. Ato janë shkrimtar mendimtar, do të thënë, edhe artist, edhe filozof. Duke qenë edhe filozof, kemi një detyrim ndaj sjelljes në Shqip të një terminologjie caktuar dhe sa më të saktë. Sepse përgjithsisht gjitha veprat letrare të Camus ndjekin këtë vetë plotësim. Anoncohet, po themi, me një ese, ajo koncepti i absurdit, me mitin e Sizifit, çohet me tutje, zgjerohet me një roman dhe mbyllet me një dramë. Të trija fushat, po themi, të zhanret kryesore të letërsisë i gjen për të trajtuar nga një dritësim ndryshe të njëjtin koncept. Po kështu edhe me konceptin tjetër, me revoltën. Mirë po, në momentin kur futen një përkthyes për secilën vepër, nuk kemi më diçka aq homogjene sa që meriton një shkrimtar si Camus. Unë këtë kam provuar edhe gjatë shkrimit të monografisë që përmendet, kam qenë i detyruar që t'i përkthejun të gjitha citimet, me qëllim që të kishte një kohezion, që të kishte një koherencë edhe në terminologji. Por Camus kërkon një koherencë edhe në frym, si thuash, dhe të dyja bashkë janë diçka e vështirë për t'u arritur. Do të ishte shumë mirë nëse një botues do të merrte përsipër, të gjente një përkthyes mirë dhe t'ja linte Camus në dorë për të parë se si do të evoluonte. Unë ju falenderoj shumë. Edhe unë ju falenderoj shumë. Ju dhe ABC-n.